Parku i madh industrial, ku do të punsohen me mira persona, do të ketë impact të drejt për drejt pozitiv në zonën e Shenavlashit në Rashbull. Kështu ka deklaruar kryebashkiaku Vangjush Dako, njëkohësisht edhe kandidati i Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, gjatë një takimi me banorët të kësaj zone. Sipas tij, në sajt e një investimi të fuqishëm kinez që do të fillojë në zonën industriale, do të përfitojnë Durrësi dhe i gjithë vendi. Duam ta trajtojmë qytetarin të barabart kudo që ai jeton, sepse mendojmë, po t'i trajtojmë qytetarët të barabart dhe të drejt, do të vijë dhe zhvillimi më i madh. Jo larg nga kjo zonë, në autostradën që të çon për tek Universiteti Kampusi i Ri, pritet të zhvillohet një zonë industriale më e madhja në Shqipëri. Është një zonë faca investitorëve kinez, të cilët duan të ndërtojnë një park të madh industrial, do të japë zhvillim jo vetëm Shenavlashit, jo vetëm Durrësit, por edhe mbarë Shqipërisë. Dhe zona e Shenavlashit dhe ajo e sektorit Rinia janë dy zona të cilët përfitojnë të parat drejt për drejt nga ky investim kaq i madh. Në këtë takim kryebashkiaku Dako ka bashkëpiseduar me njerëzit ku problemet kryesore që ata i kanë ngritur atij kanë qenë uji i pishëm dhe infrastruktura rrugore. Dako ka bërë të ditur se këto dy probleme do të marrin zgjidhje shumë të shpejt mandatin e ardhshëm.